Rreth 32.000 maturant në të gjithë vendin ju nënshtruan këtë të hënë, provimit të tretë të maturës në lëndën e matematikës. Testi zgjati 2 orë gjysmë, 30 minuta më shumë se provimi i letërsisë dhe ai i gjuhës së huaj. Nxënësit e zhvilluan provimin me të njëjtin protokoll sigurie, si në provimet të mëparshme, të pajisur me maska dhe doreza, dhe jo më shumë se 15 veta për klasë. Në krahasim me përmbajtjen e gjuhës letërsisë dhe ankesave të maturantëve në lidhje me përmbajtjen e tij, ata thanë se testi i matematikës kishte vetëm pyetje brenda programit. Një pjesë e nxënësve në kryeqytet e konsideroi testin të nivelit mesatar. Nuk ishte e vështirë, nuk mund të thuat që ishte e vështirë, ishte një provim mesatar. Nuk është se kishte pyetje jashtë programit, vetëm ishin disa pyetje logjike, le të themi, një dy pyetje logjike që kërkonin pak më shumë nivel se të tjerat. Nuk ishte shumë e vështirë, ishte i nivelit mesatar pse. Jo, nuk ishte fare një problem. Pyetjet ishin gjitha pas programit edhe nuk ishte në nivel vështirësie si ai letërsisë. Ndërsa shtimi i kohës me 30 minuta ishte favorizues, disa maturant thanë se alternativat në një lëndë si matematika kërkojnë kohë. Ishte fati joni mirë. Në rast se nuk do të ndodhte ky shtim, ndoshta do kishim pak të pamundur për të përfunduar gjithë ushtrimet. Pra për mua shtimi ishte më se me vend. Mendoj se ishte e nevojshme, sepse nuk dilte të thuash koha për të plotësuar pjesën e të mbushjes së topave. Por me një herë pas përfundimit të provimit, disa gjimnazist u organizuan në protest, ashtu si kurse kishin paralajmëruar. Në ditën e 4 të dubimit të tyre para Ministrisë së Arsimit, maturantët ishin më të pak në numër. Ata përsëritën të njëjtat thirrje dhe ankesa për provimin e letërsisë, duke thënë se protesta do të vazhdojnë nëse nuk marrin përgjigjet e kërkuara nga autoritetet. Ndërkohë edhe në qytetet të tjera si Durrës, Fieri, Vlora, Berati e të tjerë, maturantët testuan njohuritë e tyre në matematikë, duke respektuar masat e sigurisë.